الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شمس القلوب الذي أخرج الناس من الظلمات إلى النور. Falenderojmë Allahun fuqiplot, salavatet, bekimet më të mira e dërgojmë profetit Muhammed alayhi salatu selam, diellit të zemrave, i cili nxorri njerëzimin nga errësira për në dritë. أيها الأحبة الكرام، نحن اليوم سنتكلم عن خوف من الله. قال حجة الإسلام الإمام الغزالي رحمه الله تعالى: اعلم أن حقيقة الخوف هو تألم القلب واحتراقه بسبب توقع مكروه في المستقبل، وقد يكون ذلك من جريان الذنوب، وقد يكون الخوف من الله تعالى بمعرفة صفاته التي توجب الخوف لا محالة، وهذا أكمل وأتم، لأن من عرف الله خافه بالضرورة. ولهذا قال الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Ka thënë argumenti i Islamit, dietari i madh Imam Gazaliu, Allahu e mëshiroft: dijeni se realiteti i frikës ndaj Allahut është dhimbje që shkakton në zemër, dhe e djeg dhe përmallon këtë zemër për shkak të një papriture ose një të keqe që mund të ndodhë në të ardhmen, dhe ndoshta mund të jetë frika nga gjunahet e kryera, dhe ndoshta mund të jetë frika prej Allahut për shkak të njohjes së cilësive që të jep si rezultat frikën ndaj krijuesit të botrave. Dhe kjo është frika më e plotë dhe më e përsosur, sepse kushdo që njeh Allahun e ka frika të pa diskutim. Dhe për këtë thot Allahu xhaleshanu në Kur'anin e Shenjtë: me të vërtet Allahut më shumë i frikësohen dietarët. وقد دعا الله تعالى عباده إلى الخوف منه وحده فقال: وإياي فارهبون. Dhe Allahu i madhëruar i ka ftuar të gjithë robërit e tij që t'i friksohen vetëm Allahut fuqiplot, duke i thënë: dhe vetëm mua të më frikësoheni. ومدح الله المؤمنين ووصفهم بالخوف فقال: يخافون ربهم من فوقهم. Allahu i ka lavdëruar besimtarët dhe i ka përshkruar me frikën, ku thot i friksohen Zotit të tyre nga lart. وجعل الله الخوف من شروط كمال الإيمان فقال: وخافوني إن كنتم مؤمنين. Allahu i madhëruar e klasifikoi frikën nga kushtet e përsosmërisë së besimit, ku thot: vetëm dhe më friksohuni mua nëse jeni me të vërtet besimtar. ووعد الله من خاف مقامه جنتين: جنة المعارف في الدنيا وجنة الزخارف في الآخرة. فقال: ولمن خاف مقام ربه جنتان. Allahu i madhëruar u ka premtuar dy gratë të larta në xhenet dhe dy xhenete. Xheneti i parë është xheneti i njohjeve në dynja dhe xheneti i bukurive në ahiret. Allahu xhaleshanu thot: dhe kushdo që i friksohet pozitës së Zotit të tij, Allah do t'i japi dy xhenete. وجعل الله الجنة مأوى من خاف مقام ربه فقال: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Allahu i madhëruar e bëri xhenetin e strehimit për ato njerëz të cilët i friksohen Zotit të tyre. Dhe thot Allahu në Kur'anin e Shenjtë: dhe kushdo që i friksohet pozitës së lartë të Zotit të tij dhe ndalon dhe frenon nefsin e tij nga pasionet, vendi i tij është xheneti Ma'wa. وقال الشيخ أحمد الزروق رحمه الله تعالى في قواعده: من بواعث العمل
وجود الخشية وهي تعظيم يصحبه مهابة والخوف هو انزعاج القلب من انتقام رب. Thot Shekh Ahmed Zarruq, Allahu qoft I knaqur me të dhe e mëshiroft, në rregullat e tij prej nxitjeve të kryerjes së punëve është frika, që e madhëron dhe e shoqëron me autoritet. Frika është një shqetësim I zemrës nga hakmarrja e Zotit. Wal khawf yatamathal في نشيج من يقدر خطورة العواقب فيقف عند الواجب ولا يعرض نفسه لزيغ ولا إثم بل ولا يقف في مواطن توشك أن توقعه في الشر والفساد ثم يترقى الصوفي في الخوف فيتحلى بأشرف ما يتحلى به المقربون وعندئذ تنتقل مظاهر الخوف من عالم الجسم إلى عالم الروح فتكون للعارف أشجان لا يدركها إلا أهل الصفاء. Dhe frika është që të jep duke pasur frikë fundin e gjërave dhe të ruan nga gjunahet dhe nga devijimi dhe nuk të lën në pozicione të dyshimta ku mund të shkosh në sherr dhe në shturje, por e ngren sufistin për në gradën e frikës duke e veshur me rrobet më të bukura që veshin të afruarit pranë Allahu xhaleshanuhu. Dhe atëherë kalon nga dukuria e frikës për në botën e trupit për tek bota e shpirtit dhe bëhet njohësi I Allahut që nuk e njohin përveç se njerëzit e purifikuar, njerëzit e pastruar. وفي هذا المقام يصف سيدي عبد الوهاب الشعراني رضي الله عنه السيدة الرابعة العدوية بأنها كانت كثيرة البكاء والحزن وكانت إذا سمعت ذكر النار غشي عليها زمانا وكان موضع سجودها كهيئة الحوض الصغير من دموعها وكأن النار ما خلقت إلا لأجلها والسر ذلك الخوف إنما هو الاعتقاد بأن كل بلاء دون النار يسير وأن كل خطب دون البعد عن الله تعالى هين. Dhe për këtë grad frikën ndaj Allahut e përshkruan zotëria jon Imam Abdul Wahhab Sha'rani, Allahu qoftë I kënaqur me të, e përshkruan zonjën e nderuar Rabi al-Adawiya se ajo qante shumë dhe ishte her pas here e trishtuar. Dhe sa herë që dëgjonte përmendjen e zjarrit I binte të fiket dhe binte pa ndjenja për një periudhë kohe. Dhe vendi I sejdës së saj ishte si një pell I vogël prej lotëve të saj. Sikur zjarri nuk ishte krijuar përveç se për të. Dhe sekreti I frikës ndaj Allahut është bindje se çdo bela përveç zjarrit të xhehenemit është e vogël dhe e papërfillshme. Dhe çdo gjë, çdo bisedë kur njeriu nuk është larg Allahut xhaleshanu është e lehtë. ويرى الصوفية أن المحب لا يسقى كأس المحبة إلا بعد أن ينضح الخوف قلبه ومن لم يكن له مثل تقواه لم يدري ما الذي أبكاه ومن لم يشاهد جمال يوسف لم يدري ما الذي آلم يعقوب. Dhe sufistët e shikojnë se I dashuruari nuk mund të pi nga gota e dashurisë për derisa frika ta pastroj zemrën dhe nuk mundet që të hyjë devotshmëria derisa të lahet dhe të pastrohet nga të qarët. Dhe kush nuk e ka parë bukurinë e Jusufit nuk arrin ta kuptoj se çfarë gjëje, cila është ajo dhimbje që kaloi Jakubi nga ndarja. وليس الخائف الذي يبكي ويمسح عينيه وإنما الخائف من يترك ما يخاف أن يعذب عليه. Nuk është I friksuar
ai që vetëm qanë edhe fshin lotët e syve, por i friksuar është ai atë që lën nga frika se mos të dënohet prej saj. O qala Ebu Sulejman e Darani rahimahullahu ta'ala, ma faraq al-khawf qalban illa kharib. Dhe dietari i njohur Ebu Sulejman e Darani thot, nëse frika largohet prej asaj zemre, ajo zemër është destinuar të shkatërrohet. O lejse l-khaifune bi martabatin wahida, bel hum ala maratib mukhtalifa. O qat صنف ابن عجيب رحمه الله تعالى مراتبهم إلى 3 مراتب فقال خوف العامة من العقاب وفوات الثواب وخوف الخاصة من العتاب وفوات الاقتراب وخوف خاصة الخاصة من الاحتجاب بعروض سوء الأدب. Dhe të friksuarit ndaj Allahut të madhëruar nuk janë të gjithë në një gradë të vetme, por ato janë në grada të ndryshme. Dhe i ka klasifikuar Ibn Ajiba Allahu e mëshiroft në 3 gradë. Gradet e friksuarve janë frika e njerëzve të përgjithshëm, është që kanë frikë nga dënimi dhe kanë frikë mos t'i humb shpërblimi. Grada e dytë është frika e të veçantëve. Kanë frikë se mos qortohen dhe kanë frikë se mos largohen, nuk janë prej të afruarve. Dhe frika e njerëzve të veçantë dhe të veçantëve është frika se mos i vehen perde dhe mund të sillen me edukatë të keqe me krijuesin e tyre. Nes'al Allah al-Ali al-Qadir an yarzuqna khawf fi qulubina an nakhafa Allah haqqan kama huwa yastahiq jalla wa mawla ونسأل الله أن يوفقنا إلى الخير وصلى الله على سيدنا محمد شمس القلوب. Dhe paqja dhe bekimi i Allahut qoftë mbi Resulullahin sallallahu alaihi wasallam, dielli të zemrave, dhe i lutemi Allahut na japi në zemrat tona dhe të na dhurojë frikën për madhështinë e tij. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin.